Mos ta vje dorën n'zemër. Ju rujt Krishti, ju rujt Allahu, si doni t'ju flas, për kokë familjes time ju lutem me gjithë shpirt e me gjithë zemër. Ju lutem, o shqiptar, ju lutem, o shqiptar, hajde dikush t'ndanjoni m'nimoni. A ju lutem, o shqiptar, m'ndihmoni, a ka nej boss ta vje dorën n'zemër për mu? Për Zotin, se e meritoj për kokë familjes, jo të rrium këtë lloj gjendje, mos me grumullu. Tjerët kanë bo milionet e miliardet, e kanë kriju pasurie, biznese, makina, nga 2-3 shtëpia. Unë si jam i zoti me grumullu lek të kaparit me ble shtëpinë. Ju lutem, më njerëz, mos më shpërbleni kështu. Ju lutem, më njerëz, mos më shpërbleni kështu. Ju lutem, më shqiptare, mos më shpërbleni kështu. Kam 10 vjet karrierë, jeni rrit me mu, edhe janë shumë pak veta që kanë mundësi në TikTok, shumë veta, nuk e di si të flas, nuk e di si të sillem, nuk e di si të flas. Ju lutem, më mresa, më ndihmoni. Ju lutem. Ju lutem për kokë familjes. Ju lutem, më mresa, më ndihmoni. Ju lutem. Ju lutem, më mresa. Ju lutem. Ju ulem gjujnë. Për kokë familjes ju lutem gjujnë. Për kokë familjes ju lutem gjujnë. Ju lutem, më mres, a ka nej shqiptar ta vjet dorën zemër me nimu? A ka nej shqiptar ta vjet dorën zemër me nimu? A ka nej shqiptar ta vjet dorën zemër me nimu? Ju lutem, më njerëz, ju lutem, ju lutem, inshallah më vjen njoni me nimu. Ju lutem, më mres, a ju lutem, ju bekov Zoti familjen. Ju rujt Zoti motra e vlezër, nipa e mbesa qa t'keni. Ju rujt Zoti burra, gra qa jeni. Ju lutem, më shqiptar, më ndihmoni me sa të pak që keni mundësi për lek të shtëpisë. Ju lutem, më shqiptar, ju lutem, ju rujt Zoti familjen. A mon ndihmoni, a ju lutem, ndihmoni, ju lutem, ndihmoni. A mon, ndihmoni, zemra. Ju lutem, më shqiptar, për kokë të familjes ju lutem me gjithë shpirt e zemër. Po s'ju lutem me gjithë shpirt e zemër, më vraft kryqi, ma theft kryqi qafën. O Zotë për e një molle, ma theft kryqi qafën, po nuk u lutem me gjithë shpirt e me gjithë zemër. Ju lutem, ju mos qeshtni kur puth kryqin, se ja u then kryqi qafën, për Zotin. Mos qeshtni. Ju lutem, o shqiptar, më ndihmoni. Ju lutem, o shqiptar, del në njonin e çun kavaljer, më ndihmon për lek të shtëpisë. Ju lutem, o shqiptar, më ndihmoni. Ju lutem, o shqiptar, a ka mundësi me më ndihmu sikur me 5 euro, linkun e keni në bio. Ju lutem, ju rrit Zoti familjen. Ju lutem, ju rrit Zoti familjen. A ka një shqiptar me më ndihmu për lek të shtëpisë në GoFundin që kam hap? Ta blej edhe unë një gjë. Ju lutem, o shqiptar. Hare dac, shikune dac. Dac, a do të me lyp lek me jetu si rob? A dac? A do të me lyp lek, o dac? A do të me jetu si rob? A ju lutem, më mresa, po ju lutem gjujnë. Po ju lutem gjujnë gjithë shqiptarëve. Po ju lutem gjujnë gjithë shqiptarëve. O Zotë për e një mo dhe vjen dikush ndihmon me sa do pak lek të GoFundi. Linkun e keni në bio të profilim gofund.me, aplikacioni që e njeh gjithë bota. Ju lutem, ju rrit Zoti familjen, vjen dikush e më. Kam grumullu 6675 euro. Ju lutem, ju rrit Zoti familjen, vjen dikush e më hëllë një lek të GoFundi. Ju lutem, o njerëz, ju lutem gjujnë, me kryq, me gjotë shenjtë pare, ma theft kryq i qafën, qofse s'po lutem me shpirt e me zemër. Ma theft Kurani i qafën, qofse s'po lutem me shpirt e me zemër. Ju lutem, o njerëz, ndihmoni. Ju lutem, o njerëz, ndihmoni. A ka një shqiptar kavaljer të ndihmoje? Ju lutem për kokë familjes gjithë shqiptarëve, për kokë familjes time, po ju lutem me gjithë shpirt e zemër. Për kokë familjes gjithë shqiptarëve, po ju lutem me shpirt e me zemër. O Zotë për e një mo dhe vjen dikush i ndihmon. Për kokë familjes time dhe për kokë familjes gjithë shqiptarëve anë anë botës, po ju lutem me gjithë shpirt e zemër. O Zotë për e një mo dhe vjen dikush e ndihmon. GoFundin e ke të linku im bio, gofund.me. E ke. 5 euro, 10 euro, 20 euro, sa do pak me mëqu për kokë familjes. Të nërov Zoti, o Zotë për e një mo dhe bofshit hajër, o mreza. Ju lutem, ndihmoni dikush të lek të GoFundit. Po ju lutem si burrat, më gjujnë para gjithë Shqipërisë. Po ju lutem si burrat. Po ju lutem si burrat para gjithë shqiptarëve. Po ju lutem si burrat, nuk po lutem si kurvat, po lutem si burrat më gjujnë. Zoti familjen. A ka ne shqiptarët ndihmojnë gjujnë të gjithë shqiptarëve. Kryshi, kryshi është tu afër meje, këtu ul, me mu, na nimoft. O zote për e një modhe më ndihmon dikush, o zote për e një modhe më ndihmon dikush, o zote për e një modhe më ndihmon dikush, o zote për e një modhe më ndihmon dikush për lek të shtëpisë. Po ju ulem shqiptarëve më gjujnë, po ju ulem gjithë Shqipërisë më gjujnë, po ju kërkoj lek si burrat, po ju kërkoj lek si burr. A ka mundësi dikush me e vu dorën n'zemër sikur 5 euro me ma çu te GoFundMe linkun e kam n'bio o zotë për e një modhe o zotë për e një modhe o zotë për e një modhe më ndihmo dikush o zotë për e një modhe më ndihmo dikush o zot o zotë për e një modhe vjen një çun kavalier një gos kamali kamar kavalier më fal Si ishe të thonë kamarier. O zotë për e një modhe. O zotë për e një modhe. O zotë për e një modhe vjen dikush i m'nimon. O zotë për e një modhe vjen dikush i m'nimon. O zotë për e një modhe vjen dikush i m'nimon. O zotë për e një modhe vjen dikush i m'nimon. O zot, ka një çun kavalier. Çuna bosa, me rob shpie, po do vina njoni, do vina njoni, o zot i plotësoj lek të shpis, o zot e për e një modhe, ndihmoni o njerëz, për kokë familjes ndihmoni, shpërndajni live-in sa ma shumë, shpërndajni live-in gjithani, nuk kam turp me lyp lek për shpin time, o zot e për e një modhe ndihmo dikush për lekt e shpis, o zot, o zot, o për e një modhe ndihmo dikush, o zot e për e një modhe ndihmo dikush, O zotë për e një modhe më ndihmo dikush. O zotë për e një modhe të ndihmo dikush. O zot, o zot ishalla, o zot ishalla, o zot ishalla më ndihmo dikush. O zotë për e një modhe më ndihmo dikush te lekët e GoFundMe-it. Linkun e kam bio. Ku t'ja një zemra me e vu dorën në zemër sikur për 5 euro, 10 euro, t'i plotësoj pak nga pak Më duhen 20.000 euro, po i plotësova, po si plotësova, shnosh të paktën unë timen e bona, u luta si burrat më gjujnë gjithë shqiptarëve. Ju rrit zoti familjen, jam me 10 vjet karrierë, gjithë kanë kap vetën, pse mos bëhem edhe unë si gjithë personazhet e tjerë TikTokut, me shpia, me biznese, me makina, s'po i kërkoj makina biznese, po kërkoj lek të kapare ta blej një shtëpi, edhe unë ta kemi gjë kujtim nga lekët e njerëzve që më ndihmojnë. Jam me 10 vjet karrierë. Ju jeni këtu falë meje, ju jeni kalamoj, ju që thoni dil puno, ju jeni kalamoj. Unë jam me 10 vjet karrierë, ju rrit zoti familjen, s'ka gjë o vlla. Ju rrit zoti familjen, o zoti për e një molle. O zoti ishalla më ndihmon dikush. O zoti ishalla më ndihmon dikush. O zoti për e një molle. O zotë për e një modhe, o zotë për e një modhe, o zotë për e një modhe më ndihmon dikush, o zotë për e një modhe, o zotë për e një modhe, o zotë për e një modhe më ndihmon dikush, po ju lutem si burrat më gjujnë, o zotë për e një modhe më ndihmon dikush me lekë të GoFundMe-it. Ju a the qeshni, ju a theft kryqi qafën, edhe vlla me e pas, ju a theft kryqi qafën, kush qesh para kryqit. Par ne e kam vu, për sy të keq. O, zotë për e një e modhe, më ndihmon dikush. O, zotë për e një e modhe, më ndihmon dikush. O, zotë për e një e modhe, po lutem si burrat, po lyp lek si tamam me 10 vjet karrierë nuk e meritoj unë t'jetoj kështu. Do bohem legen, lyps, ordiner, langaraq do bohem, vetëm mashtrus nuk bohem. Edhe i pabes nuk bohem. O zotë për e një modhe më ndihmon dikush. O zotë për e një modhe më ndihmon dikush. O zot ishalla më ndihmon dikush. Ju që qeshni ju a theft kryqi qafën. Ju që qeshni ju a theft kryqi qafën. Ju a theft kryqi qafën ju që qeshni. Bravo zemra. Amen, amen. Par ne e kam vu kryqin para që mos tallet kush, po jeni njerëz pa zot. O zot ishalla më ndihmon dikush. O zot ishalla më ndihmon dikush. O Zot del dhe njoni në i çun bos më ndihmon. O Zot ishalla del dhe njoni në i çun bos më ndihmon. O Zot e për një e modhe, amon mi çojnë njoni vetëm 5 euro sa për sy të keq. O Zot mi çojnë njoni a 5 euro, kush e ka zemrën e mirë, ju lutem, ju lutem çoni vetëm 5 euro për sy të keq. Ju lutem vetëm çoni 5 euro për sy të keq. O Zot e për një e modhe. O Zot e për një e modhe, më ço kush 5 euro, sa për sy të keq. Sa për sy të keq. Ta prishi synin e keq. O Zot e për një e modhe, më ndihmon dikush. Ja me 10 vjet karrierë nuk flliqe me jo. Nuk flliqe me ju me ju lut me jul shqiptarëve më gjujnë. Nuk o turp me jul shqiptarëve më gjujnë. Turp po me mashtrue me rrejt. 6675 euro. Kush do më çoj 5 euro te GoFundMe? Sikur 5 euro. 6675 euro. Kush do mi çoj 5 euro për sy të keq? Kush do mi çoj s'ka gjo o zemra, turp është me mashtru e me qeni pa besë, nuk o turp me rrejt. Nuk o turp me rrejt, turp o me rrejt, se dhash nuk o turp me rrejt. S'ka gjo, mos më ndihmoni zemra. Mos më ndihmoni, nuk ka gjo. Nuk ka gjo se Bo zoti mirë për të gjithë, nuk ka gjo. Nuk ka gjo, bo zoti mirë për të gjithë. Për kokë familjes gjithë shqiptarëve po lutem me shpirt e me zemër. A mon ndihmoni, a mon ndihmoni. Ju lutem, ju kam ul më gjujnë një orë më gjujnë ju kam net. A mon ju rrit zoti familjen. A mon ju rrit zoti familjen. A ju lutem për kokë familjes ma theft kryqi qafën e ja theft kryqi qafën kush qesh me kryqin e ma theft kryqi qafën qoftë se unë po tallem edhe nuk po lutem me gjithë shpirt e zemër. O zot për një modhe. O zot për një modhe. Kush qesh me kryqin ja theft kryqi qafën. O zot për një modhe. Unë prandaj e kam lënë këtu që mos talleni, se unë s'po shaj, nuk po shaj asnjë nga robt, as nuk po Ju që qeshni, ju jeni arab. Jeni arab juve. Nuk jeni shqiptar. Ju jeni arab. O Zot o për një modhe. O Zot o për një modhe më ndihmon dikush. O Zot o për një modhe vjen dikush e vet dorën në zemër. Ju lutem ndihmoni si i kam për lek të shtëpisë. Ju lutem ndihmoni ta plotësoj. Ja ku i kam kanë ardhur shpar punëtorët, më kanë dhënë ultimatum. Kështu që ja kanë shkatru venin këto. Më kanë dhënë ultimatum, kjo është java funit. E kanë pa qa punimesh, më kanë thonë, du 20.000 me vazhdu punimet. Po s'u bo 20.000 nuk vazhdon kush punimet. Pastaj po gjeta lek borxh me ne vend, do bëj, qa s'do bëj. O, qa s'do bëj, do degenerohem me gjithë, qa s'do bëj. Do kërkoj në i vend lek borxh, po i gjeta, po s'gjeta, do ju kthej gjithë lekët mrapsh. Për zotin, unë e kam seriozisht, po që di, që i duan? Do rri me qira, pas e sigur jam, se s'kam si mi i morë lekët unë. Si do i morë lekët, që i duan edhe? S'mdalin, nuk i du. Do i kthej mrapsh, për kokë familjes, për zotin do t'i kthej mrapsh. Për zotin do t'i kthej mrapsh, ja keni për ta pa. Po mos t'i plotësoj. Më rregull, më rregull. Shifeni. Ju kujtoni se po tallem.